Përshëndetje të gjithve, mirë se erdhët në këtë video. Në këtë video dua t'ju njoh pak me agjendën e seminarit që I Empower është duke përgatitur së fundmi. Këtu ju do të gjeni shumë detaje interesante dhe që do t'ju përfshijnë më shumë në eventin e jashtëzakonshëm që jemi duke organizuar. Eventi organizuar nga mentorja e mrekullive, Mimosa Thaçi, me pjesëmarrjen ekskluzive të Zotit Avni Thaçi, të trajnereve motivuese profesionale Marsida Toptani, Erisa Bujari dhe Dori Thaçi. Unë dua t'ju njoh me programin dhe pra agendën e seminarit të datës 18 dhe 19 dhjetor. Do të mbahet pra këtë të shtunë dhe këtë të diel. A jeni gati të transformoni jetën tuaj në vetëm 2 ditë? Është koha që ju të përballeni me sovranitetin tuaj, me hynisë supreme. Ky është viti. Ky është viti i fatit tuaj hynor, zbulimit të madhështisë që ju jeni. Ushqeni shpirtin tuaj, ushqeni dritën tuaj. Këtu do të zbulohet natyrshëm shkëlqimi i dashurisë që është brenda jush. Ti nuk je vetëm, ne jemi së bashku, ne jemi një në gjithçka. Në këtë situatë virusi, ne jemi një, ne qëndrojmë së bashku, ne i mbajmë duart së bashku, nuk ka dyshim. Zgjohu, është një thirrje zgjimi, zgjohu. Dilni nga ëndra, dilni jashtë, ndaloni së ndëruari, sepse kjo jetë është bërë për të jetuar, zgjohuni, bëhu aktiv dhe nuk do të jeni vetëm. Në këtë event do të vazhdojmë në orarin 12, pra në orën 12 me 18 të shtunën, data 18 dhjetor 2021. Dhe orari tjetër eventit është ora 12 me 15 të dielën, data 19 dhjetor 2021 në Clyde Resort Durrës. Tema që do të trajtohen do të jenë nga Mimosa Thaçi, nga trajnerja e mrekullive, mentorja jon, lërini gëzimin hyjnor të ju përmbush. Por më pas dhe më shumë për këto mund të lexoni në linkun që do të bashkangjisim ose të gjithë ju që do të jeni pjesë e këtij eventi të paharrueshëm me emocionet vërtet hyjnore dhe ju ta vërtetoni vetë përderisa do të jeni pjesëmarrës të këtij eventi të jashtëzakonshëm, do të zbuloni akoma më shumë çka të sit që do të fitoni. Një arritja e vibracioneve tuaja, bërja e shumave të mëdha të parave, shlyerja e të gjitha borxheve, do të tërhiqni shpirtin tuaj binjak, do të shpërtoni marrëdhënien tuaj, do të jeni lumtur dhe i shëndetshëm, dhe më shumë akoma. Edhe nëse keni marrë pjesë në seminaret tona dhe webinaret tona, ju premtojmë se kjo është mbi dhe përtej çdo gjëje që keni përjetuar. Nuk po flasim për rregullime të vogla, po flasim për llojin e transformimit që ju çliron nga mënyra e mbijetesës dhe ju zgjeron për të jetuar një jetë ku shpirti juaj është në vendin e shoferit dhe ju ndiheni të sigurt, të dashur thellësisht dhe gati për një jetë më të thellë. Kodi i veshjes për datën 18 dhjetor të shtunën do të jetë kodi i veshjes formal business. Pra e shtunë 18 dhjetor dhe kodi veshjes casual për të dielën datë 19 dhjetor 2021. Atëherë, çfarë përfitoni? 9 orë video të seminarit do t'i gjeni gjithmonë në website-in ose në platformën tonë iempower.al. 6 teknika për të manifestuar para, 3 teknika për të manifestuar dashuri, mënyra telepatike të komunikimit, audio të manifestimit, dhe si të manifestoni çdo gjë me lehtësi duke përdorur ligjin, do të njiheni me një ligj të ri të manifestimit. Kështu që mos mungoni në këtë event jashtëzakonshëm për të qenë pjesëmarrës edhe online, duke ndjekur këtë informacion e këtë material, mos e humbisni, por gjithashtu edhe duke marrë pjesë fizikisht. Kjo është një nga format më potente, më të fuqishme, domethënë për të qenë në një nga këto evente jashtëzakonshme që nuk ndodhin çdo herë dhe çdo herë nëse ju jeni pjesëmarrës, do të merrni një energji të re, një energji entuziaste, një energji hyjnore, një energji më të shkathët për të arritur dhe për të qenë fitues. Mimosa po ju pret me zemër të hapur, me dashuri të thellë dhe shpirt leadershipi. Ngrini vibracionet tuaja për të lidhur me fuqi dhe ndërmjetësim të pafund. Zhbllokoni magjinë tuaj për të filluar seriozisht të jetoni jetën që dëshironi me Zotin Avni.
Temat të tjera që të trajtojnë nga trajnerët tona profesionale. Besimet e tua bëhen realitet yt. Me Marsida Toptanin, me Risa Bujarin, si të mbjellim dhe ushqim fara drejt suksesit. Me Dori Tachin, prezanton sekretet e arta për sukses. Mos humbisni këtë thesar, mos humbisni këtë thesar dhe këto mesazhe të arta që do të vinë për ju. Ne ju mirpresim. Do të gjeni në I Empower një botë të dashurisë dhe të mrekullisë, të gjërave që ndoshta ju nuk jeni besuar se mund të jenë të mundshme, se mund të ndodhin për ju. I Empower, çdo gjë është e mundur. Dhe këtë unë kam vërtetuar vetë, por ju do ta vërtetoni për veten tuaj. Kujdesuni për veten dhe jepini vetes, lejoheni vetes të jetë pjesë e këtyre eventeve të jashtëzakonshme. Ju mirpresim.